Gjatë luftës së parë botërore, Çekoslovakia ishte pjesë e perandorisë austro-hungareze. Gjatë mbretërisë 6 mujore të Prinz Vidit, në vitin 1914, në durrës erdhi dhe artilleri e prodhuar nga uzina çeke Skoda, siç duket dhe në një fotografi që po japim. Ushtarët shqiptarë janë para pallatit të Vidit me një mitrales Skoda. Bashkia Durrësi që në vitin 1926 filloi punimet për ngritjen e një centrale elektrike dhe rrjeti të shpërndarjes së tij. Instalimi i motorëve elektrik i u dha me sipërmarrje shoqërisë çekoslovake ÇKD të Pragës, e cila në vitin 1927 i kishte kryer të gjitha punimet dhe me 28 ndorë të atij viti është bërë përurimi i centralit. Në vitin 1926, misioni çekoslovak bëri përpjekje për elektrifikimin e Durrësit, Tiranës dhe Shkodrës nëpërmjet shoqërisë ÇKD. Në Durrës stacion elektrik, përfundimisht, u arrit të ndërtohej me ndërhyrjen e ministrit të brendshëm të Zogut Musa Juka. Në raportin në vitin 1932 për Pragën, citoi ambasadori britanik Sir Robert Hodgson në Tiranë që lavdëronte investimet e koncesionarit ÇKD si dëshmi të pjekurisë dhe saksisë së prodhimit çekoslovak. Ai thotë se në centralin elektrik të Durrësit, makinat ende punojnë mirë, ndonse ata janë lënë pas dore, të papastruara, shumë shpesh pasi kontroll nga personeli i shërbimit. Po kështu legata çekoslovake në Tiranë i propozoi Pragës ndërtimin një depoj në Durrës bashkë me një fabrikë tekstili që do të përdorte lesh shqiptar. Por nuk mbaron këtu historia e ÇKD-s në Durrës dhe Shqipëri. Pas luftës, ÇKD-ja u shtetëzua dhe u bë një nga prodhuesit kryesor të tramvajeve në botë. U prodhuan nga kompania e tij filialit ÇKD Tatra. Kjo kompani gjithashtu prodhoi vagon metrosh dhe lokomotiva diesel, të cilat u eksportuan në vende të tjera komuniste. Kështu lokomotivat të serive të u eksportuan dhe në Shqipëri. Në vitet 1959-1962 u sollën në Durrës 4 copë lokomotiva elektrike diesel të serisë të 211, si 10 copë të serisë të 435. Në vitet 1965-1973 erdhën 9 copë lokomotiva serisë të 458. Në periudhën 1968-1990 filloi sundimi lokomotivave të mëdha, 1450 kuaj fuqi për trena me 60 vagon udhëtarësh apo trena mallësh me 40-50 vagon me peshë deri në 2500 ton. Kanë mbërritur 61 lokomotiva serisë të 669. Lokomotivat e serive të 435 dhe 458 përdoreshin si lokomotiva për formim trenash të mallrave në përstacione. Qysh në vitet 1955 vërshuan kamionet autobus Tatra dhe Skoda, prodhime të kësaj kompanie. Parku i automjeteve përballoi transporte të rënda të makinerive dhe fabrikave nga porti Durrësit për në rrethet të ndryshme të vendit.